Nga një shenjë identifikuese po e marrin në hyrje të oborrit të shkollës. Me këta lapsa me ngjyra, do t'identifikohen nxënësit e klasave të para nga mësueset e tyre. Me klase nuk u ambientuan shumë nga se për fëmijët, stafi British School of Kosova përgatiti edhe një aktivitet tjetër me personazhet e filmave të animuar. Kjo është edhe njëra nga arsyet pse prindet zgjodhën BSK-n për fëmijët e tyre. Dhe neve na i ka plotësu kushtet si familje, gjitha kushtet, po vazhdojmë traditën me fëmijën e tretë tash. Ka është më rëndësish Voices People Chen, se e kam bo një organizim mahnitëshëm, do më British School of Kosova për hapin në klasës së parë. Drejtori i shkollës thot se interesimi për regjistrim filloi që nga muaji korrik. Klasat janë shumë bashkohore edhe në aspektin teknik dhe kjo ka bërë domethënë që të kemi kërkesa të shumta. Si vjet për herë të parë domethënë na në muajin fillim të korrikut, gati kemi pas klasat e përmbydhura edhe nuk ka pas vende të lira. Mësimi filloi edhe në shumë shkolla të Prishtinës, vetëm në disa prej tyre këtë vit procesi mësimor do të jetë më ndryshe. Një gurthemel për arsimin jo vetëm kryeqytet, po në Kosovë, do tjetë një shembull dhe model që mund të replikohet në gjithë Kosovën. Që u përgatitën gjatë për këtë vit shkollore, thotë edhe Liridon Maliqi, drejtori shkollës model, e cila që i nismetare mësimit gjithë ditor. Prej orës 7:45 do të qëndrojnë deri në orën 2:30 përgatitësisht 2:40 pas dite. Klasat e treta dhe të katërta deri pas orës 3:20, ndërka klasat e pesta deri në orën 16:00. Mësimi gjithditor filloi edhe në shkollën Gjemail Mustafa, Faikonica, Nazim Gafuri, si dhe në shkollën e Gjelbër. Ndërka, si pas Ministrës e Arcimit Arbërie Nagafci, mësimi ka filluar për mbi 300.000 nxënës. Më shumë se 300.000 fëmijë sot do të fillojmë vitin shkollor 2024-2025 me besimin e plot për motivim dhe angazhim me përkushtim të mësimdhënësve. Nagafci po ashtu tregoi se këtë vit në të gjitha shkollat dhe komunat për hir të parë është bërë i obligueshëm mësimi për fëmijët nga mosha 5 në 6 vjet për parashkollorët. Gjithashtu edhe këtë vit librat janë blerë nga prindërit e më pas ata janë subvencionuar. Sa i përket kësaj çështjeje, ministria tha se deri tani nuk ka marrë asnjë ankesë nga drejtoritë komunale të arsimit.